Por profesor, jam totalisht dakord me ju, por besoj për qytetarët e thjeshtë Kosovës, kjo datë është datë shumë pritur. Duke marrë parasysh gjithë kalvaret që është dashur të kalojnë nëpër ambasada, refuzimet, gjithçka tjetër, pra është një shlirim. Ndoshta askush, le të themi, edhe në Shqipëri më shumë kanë pritur këtë datë sesa antarësimin në BE. Pra, për shumë njerëz thjesht kjo është BE-ja. Po, kjo është shumë e vërtetë, sepse është vërtet shndëruese, te përposhtruese. Ju keni ajo një rast personal, profesor, në për ambasada të zvaritjeve? Po, kam para, do më thonë, para se të bëhe liberalizimi i vizave për qytetarët e Shqipërisë, me qenë se unë kam edhe pasaportën shqiptare, që nga vitin 1991 pasaportën shqiptare, atëherë dhe më thonë që po bënë 32 vite, kështu që bërë liberalizimi vizave, më nuk e kam pasur këtë problem, por gjithësësi para kësaj, ka qenë një gjithë një tepër poshtru, se tepër tani edhe nuk duhet i kujtoj ato momente, dhe më thonë, kur ti dhe të shkoshe në ambasadë, se disa herë edhe në ambasadë në Shkup ose në Tiranë për të marrë viza dhe në fund të nuk e merri dot. Do të thotë që ishte ndonjë konferencë të zon që mbahej çdo ditë dhe duke ia përtuar gjithë këto tortura vendosje që të mos shkojnë te lije fare. Okej, okay, profesor, duan dalën pak tek ky vit që sapo ka hyrë, çfarë sfidesh ka Kosova në këtë vit? Ju e përmendët sfidën që mund të ketë me largimin e të rinjve në rrasë nuk e gjenë shpresë në Kosovë, por sfida tjera kryesore, këtë veçone? Sfida është implementimi i marveshjes që tashmëve që është bërë me Serbinë. Nëse kjo marveshje do të implementohet në mënyrë fatlume, gjë që kryesisht varet nga Serbia në ratë parë. Atëherë, besoj që pavarësisht një pazari kogja të shtrejtë e cili është arritur për të bërë kjo paqe dhe ky dakordim, do të jetë një gjë mirë për Kosovën. Tashmë një pjesë e kësaj marrëveshjes, një pjesë më pak e rëndësishme veç është realizuar kur veturat me targat e Kosovës do të mund të që nga dita sot me televizion. Me që përmendë profesor, ndjes, me lejen tuaj duhet të lexoj edhe unë një material që ka të bëjë me këtë datë, me që përmendët. Shumë faleminderit, pasi nga sot makinat me targa Republikës Kosovës po lëvizin lirë shumë në territorin e Serbisë. Lëvizja e tyre është mundësuar pas vendimit të 25 dhjetorit të vitit 2023 të qeverisë serbe. Vendimi i qeverisë serbe për të njohur makinat me targa RKS u mor pasi serbët që jetojnë në komunat në veri të Kosovës gjithsesi zvendësuan me RKS targat KS të lëshuara vite më parë, por dhe targat të lëshuara nga autoritetet serbe që ishin me akronime serbe për qytetet e Kosovës. Ndërkohë, nga dita sotme, shpërndarës e energjisë elektrike të Kosovës, Elektro Sever ka filluar faturimin e energjisë që konsumohet në 4 komunat në veri. Pasi më shumë se 20 vitesh, edhe në veriun e Kosovës do të paguhet rryma, një lloj si në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Pra këto janë dy ngjarje të tjera që i bashkohen kësaj datës 1 janar 2024, profesor. Po. Për mendimin tim janë shumë të rëndësishme se sa vetë liberalizimi i vizave, edhe pse kjo është shikoni, nuk është që 24 vite do të paguash do të gati 25 qytetarët në jug të Kosovës kanë paguar faturat për ata në veri të Kosovës. Është kaqë një lloj diskriminimi edhe një lloj diskriminimi negativ në njërën anë dhe diskriminimi pozitiv në anën tjetër. Por gjithsesi pa drejtë. Dhe tashmë që në më thonë kjo të tregon një rend dhe ligjë në veri të Kosovës. Përgjithsisht viti 2023, në më thonë ishte një vit kur Kosova arriti të rëmbullaksoj sovranitetin e saj, arriti të ngrej flamurin e saj në veri, dhe të gjitha këto pastaj janë pasojë ngritjes së flamurit në veri. Në më thonë flamuri është vetëm një leckë, por ai simbolizon shumë çka. Për flamur, dhe më thonë ushtari, polici, jap jetën. Nuk do të thotë që jap jetën për lecken, po jap jetën për atë qëfar simbolizon flamuri. Kështu që
kjo ngritja e flamurit të Kosovës në veri, domethënë i ka sjell të gjitha këto gjëra për çfarë folëm deri tani.